është ndarë nga jeta i Riu Valdrin Limani, i cili kishte psuar lëndime në një aksident trafiku. Lajmin e kopshëm e kanë dhënë familjarët e të ndjerit. Valdrini kishte marrë lëndime nga një aksident i cili kishte ndodhur para disa ditëve në Gjilan. Nga ky aksident ai kishte rënë në koma për disa ditë, ndërsa nuk arriti të mbijetoj plagëve.